Ngjarje me dy viktima në Lushnjë sipas Partisë Demokratike do të ishte shmangur nëse do zbatoheshin rregulla teknik dhe leje të ndërtimit nuk do e pishin jashtë kritereve ligjore. Në një dalje për mediat, antari i PD-s Eno Boz do u shpreh se kjo ngjarje tregoi se njerëzit e pushtetit janë të paprekshëm në Shqipëri, ku deputeti i Partisë Socialiste dhe familjarët e nënkryetarit të Bashkisë së Lushnjës qëndrojnë mbi ligjin. Kjo tragjedi mund dhe duhej të ishte shmangur me çdo kusht, sepse është plotësisht e ndalur të kryesh punime civile poshtë linjave të tensionit pa respektuar minimumin e rregullave teknike. Ligji përdoret si shkop për të goditur të pambrojturit dhe keq përdoret për të eliminuar kundërshtarët politik. Njerëzit e pushtetit mund të bëjnë ç'të duan dhe kur të duan. Taulant Balla duhet të heqë dorë nga të gjitha përpjeket për të mbuluar këtë ngjarje të rëndë si pakujdesi dhe për të falsifikuar të vërtetën. Kjo fatkeqësi ndodhi jo vetëm se u shkel ligji, por mbi të gjitha u shkel me arrogancën e zakonshme të pushtetit. U shkel si të shkelet rëndom në çdo cep të Shqipërisë, përsa ko njerëzit e partisë kanë interesat e tyre ekonomik dhe politik. Eno Boz do deklaron se kjo ngjarje rënd duhet të shërbej për të vënë të gjithë përgjegjësit për para drejtësisë, edhe pse ata janë eksponentë të lartë politik të partisë në pushtet. Ndryshe rastet e tilla do të përsëriten.